Një poezi të Besnik Palnikajt. Do flas, do të flas, do të uluri sa toka të dridhet, edhe si kur qafën në litart maleve. Do flas se do qaj hallet e vëndit tim, që në mes të Europës ka mbetur jetim. Do flas e do shpërthej, se më nuk duroj dot, qytetar i braktisur, pa shtet dhe pa zot. Shqiptarët e mi, o vëllezër pashjat bes, shumë vite vuajt e qerk shekulli pa shpres. Më dhimbseni, më vjen keq që shtypjen e pranoni, e vëndin tuaj as pak s'podini ta mbroni. Flini as flini kur është ngullur thik, dhe nga gjumi juaj as kush nuk ka frik. Përse ndodhet ajri, e bëhet helmizi, pse i ki shqiptarët, si nga jugu si në veri, pse përmbytën shtëpit dhe gjëja gjallë, pse në verë zjarit nuk i bëjmë do të balë, përse lullzon droga në hundën e shtetit, pse shkollohen jashtë fëmijët e deputetit, pse pyet po zhduket nga dita në ditë, pse po fshihet populli, nga kush ka frikë, pse krimineli shëtit e bret në liri, pse falet deti, o vëllezërit e mi. Bollut soptuan o rëptun për zjalli, nga kjo politike ndyre nëzitur nga djalli. I drejtoni gishtin kujt ju del për para, ju kollare lidhurit në mjaka të bardha. Ju vraf të vuajtja qka i bat këti vendi, të mduhen vite të gjitha ti përmendi. Krime e vetë vrasje, vlau vlaun vret, të ndershmit vjet kamba hajni deputet. Diku vidhet ari, diku grabitet banka dhe kapet shteti lidhur me banda. Horri bëhet mbret që djes kisha s'brek, e kur i qanë halin jash beret qet. Diku kërkohen lek për një firma vull në zyrat padritare që vjen e rashur. Se mund të bëhet shteti veç duke vjedh, kur hajduti vjedh ditën me përdjedh. Do pare spital, zngopet jo drejtësia, të vjedh gjyqtari dhe telefonia, vetëm vjedhje dhe populli ngrat, lodhet, coptohet për një cop buk that. Të vidhet prona nga hajnje pa drejtësia, e në syti drejtojmë veç nga Perëndia. Vëllezër dhe motra, o shqiptarët e mi, pa shqip besën e Zotit e dritën në sy, bollu zumë ndërvete për të bindje parti, bëuni bashkë ju lutem për nënën Shqipëri, të mblidhemi, të gjithë, nëse e gjykojmë me vend, na horrat në politikë të mos marrin mend, ta bëjmë shtetin shtet, në çdo fush, gjithkund, që kjo politikë ndyrë, polmë, të marrë fund, ta kthejmë Shqipërinë përsmari me plot jeshi, tu trashëgojmë fëmijëve një shtet me liri, që brezat të thonë të paktën u përpoqën, dhe jo na mallkojnë që vendin e vodhëm, e shkatruam, e dogjëm.